Și profundim în grevă este departamentul Brain Game, vizită de tore și prin vizită de tore. Mă dată de departamentul Brain Game, și mi vendosul cu vin, poși pe lapis, secretarii, tot ce se produs în grevă. Sotu și de shumë e keqe për demokratia shqiptare, për shtetë formimin e shqipis, për shkak se është kërë të gjitha regullat të gjore, të gjitha regullat e kësëpqyres në burgimin e kërpaj të opozitis. Kjo vjen sigurisht si një rjedhje në gjarë, që kemi parë edhe tërgjime të rolit të opozitis në parlament në përmjet një regulori, në përmjet vendimit që ka të skusetuese, apo veprime të prokurorisës së spas. Ne këtu sumën e sot që të njëmë bështetjen tonë dhe kauzës më të gjërë që është demokracia, që është e drejta për gjithë, zdo që dhe ta shqiptarë të gjukohet një lojë, sigurisht, por jo më kesin të tjërë. Sulmi i radhës në opozitës në shkelje të qartë të ndarjes së pushteteve dhe të procesit të rregullt ligjor është një augur i zi për demokracinë dhe shtetin e së drejtës. Ditët e fundit të këtij viti duhet të ishin ditë feste, ditë shpresë. Fatkeqësisht, këto janë ditë të errëta dhe shqetësuese. Është përgjegjësia jonë, jo vetëm si opozitar, por edhe si qytetar, që të ngrejmë zërin dhe të gjejmë forcën reaguese. Departamenti Brain Gain dhe Excellenca është i vendosur të luajë rolin që i takon në mbrojtje të demokracisë dhe vlerave të lirisë. Për këtë arsye, kemi vendosur të qëndrojmë sonte në sallën Pjetër Arbënori në selinë e Partisë Demokratike.